Përshëndetje, duke ju përgjigjur ftesës së gazetares Durata Amzaj, po lexoj një pjesë për kënaqësinë tuaj, të cilën e kam shkruar në vitin 2014. Drita u nda nga kjo jetë. Ti nuk e nje, po do doja të rrëfeja për të, sepse në fund të këtij rrëfimi do të gjesh sopëza të jetës së saj tek ti, të të afërmit e tu, të nëna apo gjyshja jote. Drita lindi një natë të vështirë, në një shtëpi të vjetër, ndarë nga angari duanit. Emrin e kishte lënë amanet baba i saj, ku ishte në burg, sepse nuk doli do t'i gjallë. Nëse linë të varës, i kishte thënuses, vëri emrin dritë, se kemi bol të erë. Në fshatin e humbur, drita ishte banor e humbur. U rritë me rënjë bimësh, lënde maresh, dhe ndo një misërishtë të krimbur, mbetur nga korjetë. Por drita fshihej ndër ugare dhe ndiqte piligorkat, fliste me to, harroje me sëndrash, veç dy orare nuk e harroje asnjëherë, apeli në mëngjes dhe pas drejke në zyrën operativit. Drita nuk e njohu baban, por dashuria e madhe e nënës e mbajti gjallë, atë dhe vëllezrit e saj, mësoj shumë gjëra në fshatin ku internua, u mësua me zhurme që bënin mint në gardin që mban të qatim, krijon të muzik me pikat e shiu që mblidheshin në një kusit të shtrembëruar. Drita ishte parën. Ajo lindi dhe u rritë mbi një tokë të huaj. Nuk mësoj dhe nuk i pa dot asnjëherë viset ku ishte rritur nëna dhe baba i saj. Ku i kishin degtisur, ishte një rrugë kaq e gjatë, sa kthimi donte 39 vjetë. Drita e bukur si një peri, me lëkurën e djegur nga djeli i ati fshatit të mirë, ku kishte më shumë të internuar se gur dhe pem, e hishme dhe e gjatë, por e rrudur dhe e thinjur si një plak e arruar nga jeta dhe vdekja, e zgjuar dhe e mençur, por e shtypur dhe e mbajtur mirë në zgjedhjen e mohimit të shkollës, të jetës, të së ardhmes. Drita erdhi e u bë një grua e zakonshme, një gjysë më hije brënda emrit të saj djelor. Kur u përmbys qelli dhe toka, mbas rënjes së diktaturës, drita nuk dinte ku të shkonte, rrugët i kishte arruar, nuk udhëtonte dot, kishte qenë ndryr në një kafaz dhe tani kumte i lirisë e mbyste, e trazonte, e vriste, ashtu si vritet i dashur nga vetë dashuria. Jetoi deri dje, në atë hapësirë të vetme, ku nëna e saj e përzën, e përbuzur dhe me barkun të goja e soli para shumë e shumë vjetësh. Desha t'i thosha dritës, preu këtu, jo sepse meriton t'i esh këtu, por beson, ka më shumë diell në këtë vënd të umbur, se sa të sheshi makë në qëndër të Tiranës. Drita do prehet, e si për varrit të saj do të këndojnë piligorkat, por nuk qaj dotë. Edhe pse ndiej se janë bërë e gjitha qollë, ju faleminderit nëse më keni ndjekur dhe ju uroj shëndet e gëzimet.